Përshëndetje të nderuar motra dhe vëllezër të Republikës së Shqipërisë. Ju flet këtu për para jush presidenti de facto Danes Meta. Pse? Jam indignuar dhe i shqetësuar për trajtimin që disa media të blera ja kanë bërë kushëririt tim Ilir Metës, i cili është presidenti de jure i presidencës së Shqipërisë. Te për i tronditur për shkeljet me të trija këmbët që i ka bërë Edi Rama dhe banda e ti kushtetutës, Ilir Meta është munduar të komunikoj me ju. E kam me fakte që ai është munduar të komunikoj, ja ku e ke, importantë se fety instruksion. Se fety instruksion. Po, pra është munduar të komunikoj, por si mundet, more, që një gazetare, gjoja e pavarur, të mos mund të lërë të shprehet presidenti de jure dhe t'i thot ato që ka për të thënë. Ato do t'i dëgjonte kush? Populli. Populli do t'i dëgjonte, se e thot kushtetuta që ja marrë të keqen, që populli duhet dëgjoj, ka vesh dhe dëgjon. A i tha, qëfar tha në funditës presidenti de jure, kushriri Ilir Meta atje, qëfar tha? A i tha se me 26 prill do t'i prite dora gjithë kujt që guxon të prek votën e shqiptarëve. Po si, more, si do t'i pritet? Këte pra, duhet i thoshte gazetarja presidentit de jure. Por s'ka problem, se është presidentit de facto këtu. Ahoj, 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 që sqaron çdo gjë. Edhe duhet i thoshte, more zoti president, duhet i thoshte, me qfar dhe si dhe kur dhe ku do t'ja prisni dorën. E shpjegojmë. Jamoj, me këtë do t'ja këpusim duart kujt atyre që kanë prekur votën dhe që do t'a prekin prap dhe që kanë ndërmend t'a prekin edhe vetardhmen. Dhe lista është e gjatë dhe ja ku e kam këtu. Lista fillon me Edi Ramën. Po, Edi Rama. I dyti, Edi Rama. I treti, Edi Rama. Pastaj vazhdojmë. Damian Gjiknuri. Pastaj vazhdojmë. Ilir Beqa. Kështu, po si. Pastaj vazhdojmë. Erion Veliaj, ca vënd e bosh, Edi Rama për sëri, dhe e mbyllim me Nasip Naçon. Po, edhe Nasipi do t'ja pusim dorën, do t'ja pusim. Por ju do thoni, faleminderit, do thoshte gazetarja vetëm kaq, jo vetëm kaq, por kemi edhe një thik tjetër, një shpat tjetër, faleminderit, qik më vogël, për duar të vogla, le themi, me këtë, do t'i pritet dora ati që del në përmale me qimpekët. Do t'i pritet dora veçimi t'i erë si fillim. Do t'i pritet dora çdo tifozit të Glasgow-t dhe që është kundër Celticut. A more vesh apo jo? Pse? E kam me fakte, mor zotri. Ja ku është. Do not place this apparatus. This apparatus on the TV computer. Po, on the TV computer, po. Vazhdojmë. Do t'i pritet dora më në fund edhe ati që i hedh shumë sheqer rakis skarparit. Ja me këto. Me këte? Përderit, me këte dhe me këte. Pra, edhe një gjë, personat që vjedhin votën do t'i priten dora. Nëse vjedhin prap, do t'i priten të dyja duart. Dhe nëse vjedhin edhe i herë, do t'i bëjmë synet. Faleminderit shumë.